Ditësim me lajmet këtu në Ora News, maturantët do të protestojnë edhe ditën e sotme përpara Ministrisë së Arsimit, ndërsa bëjnë thirrje që të rishikohet teza e provimit maturës shtetërore në lëndën e Gjuhës Shqipe dhe të Letërsisë. Kam gazetaren Rovena Neziri që po ndjek nga afër këtë protestë. Rovena, përshëndetje, çfarë presim gjatë ditës së sotme? Të përshëndes Leftion, në fakt do të mbetet për të parë pas fillimit zyrtar, mund themi, të protestës së ditës së sotme, e cila vlen theksohet se është e treta në radhë që pas provimit që maturantët kryen ditën e njëjtë atë të Gjuhës Shqipe dhe Letërsisë. Deri në këto momente në fakt është mbledhur një përfaqësi e vogël e tyre, pritet nga momenti në moment që edhe bashkëmoshatarët të tyre t'i bashkohen protestës dhe të nisë më pas edhe protesta e tretë, ku pritet në fakt që edhe gjatë ditës së sotme të kemi një bllokim të rrugës, ashtu siç ka ndodhur edhe 2 herët e tjera. Por kjo protestë do të jetë disi më ndryshe, pasi pika kryesore është edhe fakti se dita e nesërme do duhet që t'i gjejë maturantët duke dhënë provimin e tretë të maturës shtetërore, atë të matematikës. Por nga ana tjetër, 2 protestat e mëparshme kanë sjellë një lloj reagimi nga ana e Komitetit të Maturës Shtetërore për vitin 2020 dhe shihet në fakt sikur ka një lloj përgjigje për të gjitha kërkesat e parashtruara nga ana e maturantëve gjatë protestës. Nëse flasim për pyetjet që kanë sjellë në fakt një reagim të jashtëzakonshëm nga ana e tyre, duke patur parasysh se janë të mendimit që nuk kanë qenë në programin mësimor që kanë ndjekur gjatë këtij viti, Komiteti i Maturës thotë në fakt maturantët kërkojnë që këto pyetje të hiqen nga vlerësimi në fund të provimit, por komiteti shprehet se pas vlerësimit të tezës, të testit të kryer nga çdo maturant, do të ketë një rishikim të mënyrës së vlerësimit. Pra, nuk është e njëjta gjë që kërkojnë maturantët, pasi ata thonë se pyetje të tilla duhet të hiqen fare nga vlerësimi përfundimtar, ndërkohë që komiteti parashikon që fillimisht të vlerësohet provimi ashtu siç është dhënë nga maturantët dhe më pas të rishikohet në një lloj mënyre nota që ata do të marrin. Nga ana tjetër, komiteti shprehet se përgjigjet për provimin e gjuhës Letërsisë do të jenë publike gjatë ditës së sotme. Kur them përgjigjet, kam parasysh tezën me përgjigjet e duhura, pra ndoshta jo testimi që kanë kryer maturantët, por teza përfundimtare me përgjigjet e sakta, në mënyrë që dhe maturantët të kenë një lloj ideje për notën që do të marrin në vazhdimsi. Në fakt, gjatë protestave tyre kanë kërkuar që kjo tezë me përgjigjet e sakta të publikohet 2 orë pas provimit që kryejnë. Nga ana tjetër, një tjetër kërkesë e maturantëve ka qenë dhe identifikimi. Është viti i parë ky që maturantët identifikohen me emër dhe mbiemër. Kujtojmë se më parë kjo mënyrë identifikimi ka qenë përmes një barkodi, ku në një lloj mënyre identiteti i tyre nuk ishte publik, por tani më gjatë këtij viti ata janë nënshtruar provimit me emër dhe mbiemër, por komiteti thotë se kjo nuk do të ndikoj absolutisht fare në një lloj paragjykimi, po themi, të nxënësit dhe të maturantit. Megjithatë, dua të kujtoj se në protestat e shkuara ata kanë paralajmëruar se në rast se kërkesat e tyre nuk marrin përgjigje, do të bojkotojnë provimet e ardhshme. Kujtojmë se kanë atë të matematikës ditën e hënë, ditën e nesërme dhe të njëjtën kanë lëndët me zgjedhje, që kështu do duhet presim në fakt rifillimin zyrtar të kësaj proteste për të kuptuar se sa të kënaqur, mund themi, ose se sa janë plotësuar në të vërtet kërkesat e tyre nga ky reagim i sotëm i Komitetit të Maturës Shtetërore. Është në fakt edhe një pikë tjetër që vlen për faktin se maturantët kanë kërkuar që të ftohen në një tryezë me komitetin, ndërkohë në reagim thuhet se komiteti është i gatshëm që të presë çdo lloj reagimi që kanë apo kërkese që kanë maturantët dhe në fakt fton mësuesit e tyre, që kështu do duhet të mbesim në pritje për të kuptuar, për të patur reagime edhe nga vetë maturantët, për të kuptuar se sa mendojnë ata se kërkesat e tyre po shkojnë drejt realizimit e më pas që të kemi ndoshta edhe mbarvajtjen e provimeve të ardhshme. E qartë, të falenderoj Rovena, do të mbetemi në kontakt për të ndjekur në vazhdimsi protestën e maturantëve që zhvillohet përpara Ministrisë së Arsimit. Ndërkaq, ka dalë edhe përditësimi për sa i përket situatës të COVID-19 në vendin tonë. Gjatë ditëve të fundit ka pasur raste të shtuara të të infektuarve, por ndjekim përditësimin për ditën e sotme.
Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët të fundit. Vazhdon puna në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për të testuar të gjitha mostrat që kanë ardhur nga të gjithë vendi për persona të dyshuar me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 362 testime për persona të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 57 raste. Kruja ka numrin më të lartë të rasteve ditore, me 16 të prekur, që lidhen me aktivitete biznesi dhe kontakte të tyre. E ndjekur nga Tirana, me 14 raste, 9 në Vlorë, 8 në Shkodër, 6 në Lushnjë, 2 në Puk, 1 në Durrës dhe 1 në Fier. Ndërkohë që janë në hetim shumë raste të reja në Tiranë, Vlorë, Shkodër dhe Krujë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 5 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1044. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 47 pacientë. 7 prej tyre janë në terapi intensive dhe 1 është intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 441 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Krujë. Nisur nga fakti që po zbulohen raste pozitive në disa ndërmarrje, subjekte tregtare apo institucione të ndryshme publike dhe private, ju rekomandojmë bizneseve, institucioneve, kompanive, kudo ku është e mundur puna nga shtëpia, të nxisin në këtë mënyrë alternative për të frenuar përhapjen e COVID-19. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar, qoftë edhe pa shenja klinike, duhet të izolohet, se dhe thyrja e karantinës është e dënueshme, pasi rrezikon shëndetin e qytetarëve. Me organet e rendit po intensifikohet puna për të garantuar respektimin e karantinës së detyrueshme për personat e prekur me COVID-19. Një kujtesë për subjektet tregtare të shërbimit, maskat apo barierat mbrojtëse janë të detyrueshme dhe çdo shkelje do dënohet sipas ligjit në fuqi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale kërkon edhe një herë ndërgjegjësim nga vetë bizneset dhe qytetarët që të jenë të kujdesshëm për zbatimin e masave të distancimit fizik dhe higjienës personale. Inspektorët e Task Forces anti-Covid do të ndëshkojnë çdo subjekt që thyen rregullat e vendosura. Jemi ende në luftë me një armik të padukshëm dhe në këtë luftë mund ta fitojmë të gjithë së bashku, duke zbatuar disa rregulla të thjeshta. Qëndroni në distancë fizike, lani duart, përdorni maska në ambiente të mbyllura. Lidhuni me mikun tuaj të familjes nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 40 40 për çdo informacion në lidhje me Covid. Dhe nëse keni shenja klinike, ju lutem telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Faleminderit. Ka qenë ky përditësimi i fundit nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, regjistrohet numri më i lartë ndonjëherë në vendin tonë, 57 raste të reja me Tiranën dhe Krujën si dy vatrat më të nxehta të pandemisë COVID-19. Dhe si pasojë e pandemisë është ndikuar biznesi, sidomos ai i turizmit, por nga ana tjetër, përveç hotelierëve, në Vlorë ka probleme edhe me biznesin e vogël, që shfaqin pakënaqësi dhe ankohen për rënien e xhiros. Gazetari Yune Diruçi na përcjell më tepër hollësim mbi shqetësimet e grupimit të biznesit të vogël në këtë qytet. Edi, të përshëndes, çfarë thon tregtarët e biznesit të vogël në lidhje me situatën që është krijuar? Përshëndetje. Për sa i përket biznesit të vogël, shumica e këtij biznesi në qytetin e Vlorës do ka arritur ende të marrë atë frymarrjen shumë të kërkuar pas periudhës së vet izolimit. Kanë qenë të mbyllur për një periudhë prej një muaji e gjysmë, teksa tashmë që jeta po e rikthehet sadopak normalitetit, një pjesë e tyre nuk kanë arritur ende të mbulojnë as shpenzimet mujore. Kemi një numër të madh të bizneseve të vogël në qytetin e Vlorës, të cilët janë mbyllur ose kanë falimentuar për gjatë periudhës mars, maj dhe kjo tendencë po vazhdon ende në rritje edhe për gjatë qershorit. Duke bërë krahasimi me një vit më parë, gjatë 2020-s kemi afro 80 biznese të cilat kanë falimentuar për gjatë kësaj periudhe. Një vit më parë kjo shifër ishte në 52, por nëse një vit më parë kishim një tendencë të hapjes së bizneseve për gjatë muajit qershor, në qytetin e Vlorës kjo tendencë për vitin 2020 thojse nuk ekziston më. Janë të pakta biznese të cilat janë hapur dhe numri i tyre
duke marrë parasysh edhe periudhën nga marsi deri në qershor, shkon në 143. Ky numër ishte shumë herë më i lartë vitin e kaluar dhe këtu ka ekzistuar dhe ekziston ende frika për biznesin e vogël se çfarë do të ndodhë në vijimsi, duke parë edhe palajmërimet e qeverisë së vendit për një izolim të dytë. Për këtë arsye, bizneset të cilat riaktivizoheshin gjatë sezonit veror në qytetin e Vlorës nuk e kanë bërë diçka të tillë për këtë vit, por kanë shkuar edhe më tej. Bizneset e falimentuara në qytetin e Vlorës, përveç se tabelave jepet me qera, jemi në faliment ose shkojmë drejt shitjes, kanë vendosur edhe tabela të tjera si një formë revolte ndaj qeverisë e mosmbështetjes së duhur të dhënë për ta. Të paktën afro 60 biznese në qytetin e Vlorës, në një vëzhgim që kemi bërë në disa prej tyre, kanë vendosur dhe tabela si jemi mbyllur për ramavirusit apo dhe faliminderit për falimentin, duke drejtuar këto thirrje qeverisë së vendit për shkak edhe të mos financimit dhe mos mbështetjes së duhur që i ka bërë biznesit të vogël kryesisht gjatë kësaj periudhe. Një prej bizneseve të cilat pohuan goditjen e pandemisë botërore të COVID-19 janë dhe njësitë hoteliere. Sërish edhe këtë fundjavë, e shtuna dhe e diela, mbetet shpresa e vetme e qytetit të Vlorës për mbijetesë kryesisht për njësitë hoteliere. Nuk kemi turist, të vetmi turist janë ata bielorus të cilët i raportuan një ditë më parë, por përveç se tyre ka qytetarë nga kryeqyteti, Tirana, Durrësi apo dhe Fieri, të cilët janë dyndur për gjatë bregdetit të qytetit të Vlorës gjatë shtunave dhe të dielave. Por megjithëse kemi një qarkullim të lartë në bulevardet, në rrugët e qytetit të Vlorës, siç mund ta ndiqni dhe nga pamjet dhe nga trafiku i shkaktuar në lungomare momentalisht, sërish njësitë hoteliere në qytetin e Vlorës janë thuajse në minimumin e prenotimeve. Duke krahasuar me një vit më parë, njësitë hoteliere janë bashkuar nismës për të ulur çmimet 20 deri në 30%, por megjithëse i kanë ulur këto çmime, sërish ata mbeten pa prenotime. Janë në kotën e 10% të prenotimeve krahasuar me një vit më parë në këtë periudhë. Megjithëse kanë humbur të gjitha prenotimet për muajin mars, prill dhe maj, dhe qershori për ta nuk po rezervon as edhe një shpresë të vetme. Këto 10% të rezervimeve janë kryesisht për gjatë fundjavave. Për gjatë fundjavave, rezervimet mund të shkojnë deri në kotën 20%, ndërsa gjatë ditëve të javës, këto rezervime janë thuajse zero. Ka shumë telefonata dhe ka shumë rezervime të tjera të cilat janë lënë në pritje, nuk kanë dhënë asnjë përgjigje pozitive apo dhe përgjigje negative në varësi të situatës. Teksa dhe njësitë hoteliere në qytetin e Vlorës i treven edhe një herë izolimit të dytë. Sipas tyre, një izolim i dytë i vendit i çon edhe ata drejt falimentit së bashku me 90% të biznesit të vogël. E qartë, Edit, falenderoj për panoramën, për gjendjen e biznesit në qytetin e Vlorës. Do të shkojmë tani në një tjetër qytet, kësaj ere në Pogradec, ku duket se turizmi ka filluar që të marrë frym, sidomos në Drilon, por gazetari ynë Artin Halili na përcjell tani më tepër hollësi. Artin, të përshëndes, si ka nisur ky sezon për Drilonin? Përshëndetje, në fakt edhe pse ende nuk është hapur sezoni turistik zyrtarisht në qytetin e Pogradecit, ku ne jemi pozicionuar sot për të sjellë pak a shumë atmosferën e fundjavës, pritet që ky sezon të çelet pas datës 23 qershor me përfundimin e gjendjes fatkeqësisë natyrore. Në fakt, vizitorët e fundjavës nuk kanë munguar as fundjavën e kaluar, por duket se këtë fundjavë janë më të shtuar në numër. Ne kemi hedhur një sy të përgjithshëm nëpër qytet, por gjithashtu edhe në pikën turistike të Drilonit, e cila pas më shumë se 2 muajsh heshtje dhe mungesës së vizitorëve, tashmë ka filluar të rigjallërohet sërish me gjithë ata që fakt parapëlqejnë një natyrë të bukur, natyrë të qetë, ajër të pastër dhe të freskët mbi gjitha kulinari, gatime tradicionale dhe mbi gjitha i shërbim të mirë. Ajo se çfarë kemi konstatuar ditën e djeshme është fakti se ka qenë të shumë të tiranësit dhe dursakët të cilët kanë shkuar në Drilon, ndërsa sot një pjesë tjetër janë pozicionuar edhe në qytet duke u akomoduar në hoteleritë e zonës, ndërsa një pjesë tjetër që kanë banesat e tyre që i kanë blerë në qytetin e Pogradecit. Sipas asaj se çfarë ne kemi komunikuar me ta, janë vizitorë të përhershëm të Pogradecit, të cilët vinë në çdo kohë në këtë qytet duke shijuar mbi gjithë atë se çfarë ofron vetë Pogradeci për ajrin e pastër, për freskinë dhe për pastërtinë mbi të gjitha.
Jo vetëm bukuri natyrore në Drilon, por një xhiro edhe me vark në lumin e Drilonit, sigurisht që është një kënaqësi më vete e cila nuk ka të paguar. Mirësjellja e operatorëve turistik që tashmë do të duhet kanë përmirësuar edhe më shumë, krahasuar mbase me vitet e kaluara, i gjithë shërbimin që ofrohet ai vizitorëve dhe qoftë ato vizitorë, por edhe ata që faktikisht vinë si pushues, ka bërë që ata të ndjenë të rehatshëm pas një periudhe karantini gjatë të izoluar. Një pjesë e tyre nga sa kemi komunikuar kanë thënë se edhe për gjatë periudhës verës, pra sezonit pushimeve, do të jenë në Pogradec për të qëndruar këtu dhe për të kaluar disa ditë pushimi. Ndërkohë nga ana tjetër, siç mund shikoni pas krave të mi, sot koha është e mrekullueshme. Kam pasur mundësi që gjatë kohës kam lëvizur në për Pogradec të shoh dhe fëmijë që kanë nisur të lahen, përgjithsisht janë të vegjël, por ende nuk ka filluar tamam pjesa e larjes në liçen, pas uji i liçenit është ende i freskët, ndërkohë që këtë vit le të themi pak a shumë edhe autoritetet lokale kanë menduar që ta shtinë edhe më gjerë pjesën e turizmit, jo vetëm në liçen, por edhe në kulturë, në histori, në hiking, në ngjitet malore të cilat ofron në rreth i Pogradecit, duke përgatitur kështu edhe disa guida të cilat do të jenë në dispozicion të gjithë pushuesve të cilët do të vinë. Nga komunikimi gjithashtu që kemi pasur me operatorët turistik, të paktën kanë filluar ta përcejnë pak të situatën e pandemisë me perëndime që kanë marrë për gjatë fundjavës, kryesisht nga vënda si siç e thash Tirana, Durrësi, Elbasani, por të qytetet të tjera të Shqipërisë, ndërkohë që kanë filluar dhe përçapjet e para dhe komunikimet e para me agjencitë turistike të huaja, të cilat pritet të vinë, le të themi, diku nga fillimi i muajit korrik ose mesi i muajit korrik në zonën e Pogradecit. Të paktën në rast se nuk do të kemi një tjetër izolim nga ana e qeverisë shqiptare për shkak të rasteve, Pogradeci, Korçë, i gjithë qarku i Korçës është i gatshëm për të pritur të gjithë ata turistë vendet e tuaj dhe për të ardhur. Fatmirësisht Korçë nuk ka më asnjë rast të tillë të koronavirus, por ka vetëm një aktiv i cili pritet të shërohet, ndërsa Pogradeci dhe gjithë kësaj kohe nuk ka pasur raste pozitive me COVID-19, ndërkohë që siç e thash, si Korça ashtu edhe Pogradeci tashmë janë gati, edhe pse zyrtarisht nuk e kanë qelur sezon turistik, janë gati për të pritur njerëz që në fakt fundjavës kanë qenë të mbushura me qytetarë të cilët kanë ardhur nga qytetet të tjera të Shqipërisë, në vit gjitha për ato qetësinë dhe freskinë që ofrojnë këto qytete, të cilat në fakt edhe me pak kujtesë nga ana e qyteteve lokale kanë shumë për të ofruar. E qartë, Artin të falenderoj për panoramën e gjerë përsa i përket situatës, ndërkaq do të shkojmë në Sarand, aty ku është një prej vendeve më të populluara, në fakt, sidomos gjatë sezonit të verës, por a ka nisur vizitat e para në skaj njugor të vendit. Gazetarja jonë Angela Lushkaj na përcjell tani më tepër. Hollësi Angela, të përshëndes, si paraqitet situata? Të përshëndes Leftion. Kemi më në fund sinjale pozitive nga Saranda, kanë filluar prenontimet e para. Janë të pak në numër, por bëhet fjalë për turistë huaj të cilët kishin anulluar në pranverë pushimet e tyre në Sarandë dhe i kanë rikthyer ato sërish për në muajin shtator dhe në gusht. Gjithashtu edhe agjenci turistike të huaja të cilat bashkëpunojnë me ato shqiptare kanë rikthyer rezervimet e tyre për në fillim të vjeshtës. Ky është një lajm jashtëzakonisht i mirë për Sarandën, pasi kemi më shumë se një muaj gjys që operatorët turistik në Sarandë janë bërë gati, ndërsa dyert e hoteleve janë të boshatisura. Kemi pasur gjatë javëve të fundit vetëm turistë ditor, kryesisht në Ksamil dhe më të pak në Sarandë, turistë këta të ardhur vetëm nga kryeqyteti. Gjithashtu ka rinisur edhe plazhi. Tashmë subjektet private kanë vendosur çadras dhe shezllonet e tyre. Këtë vit, ndryshe nga vitet të shkuara, duhet të kërkojnë leje në portalin e-Albania. Pak ditë më parë nga Saranda, Ministri Klosi lajmëroi se afati përfundimtar për gjitha subjektet, kryesisht për hotelierët dhe restorantet, është data 15 qershor, pra deri ditën e nesërme. Ky është një lajm i mirë për Sarandën. Në një periudhë të tillë, Saranda duhet kishte pasur të paktën 4000 turistë ditor në javë. Duhet kishin mbritur korçerat e para dhe tashmë turizmi duhet kishte filluar. Ky vit ka qenë thuajse paralizuar deri në këtë moment, por sidoqoftë, operatorët turistik kanë optimizëm. Ata shprehen se pas datës 20 korrik do të presim turizëm dhe është brenda pritshmërive të tyre që në muajin shtator të kemi edhe një dyndje të turistëve të huaj. Angela, ka probleme me protokollet e sigurisë që janë përcaktuar edhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti i Shëndetit Publik në lidhje me mënyrën e vendosjes shezlongëve të çadrave?
Në fakt kanë qenë të rregullt, të gjithë subjektet private në Sarandë kanë qenë të rregullt. Këtu e një muaj gjysmë më herët ka filluar vendosja e shezlloneve dhe asnjë nga subjektet private nuk ka filluar punë përpara se plazhi të bëhej legal. Të gjithë kanë marrë të gjitha masat, baret, restorantet, shezllonet e vendosura në plazh kanë rreptësisht të marra masat e sigurisë. Pra, gjithçka është në rregull për sa i përket mbarvajtjes, nga task forca ka pasur kontrollet e herpashershme. Ajo që i duhet Sarandës tani janë vetëm turistët. E qartë, të falenderoj për panoramën e përcjellë këtu drejt për drejt në Ora News. Do të shohim të tjera zhvillime të ditës, kështu një aksident me pasojë plagosjen e një qytetari ndodhi mëngjesin e sotëm. Në Vlorë ka qenë një automjet luksoz, Range Rover, që ka përplasur një person i cili udhëtonte me motociklet. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 8:10 minuta pranë rreth rrotullimit të skelës, ku i plagosur mësohet se ka mbetur drejtuesi motocikletës, i cili u dërgua me urgjencë në spitalin e Vlorës. Ai ka marrë dëmtime në gjymtyr dhe në pjesë të ndryshme të trupit, por është jashtë rrezikut për jetën dhe tani nën kujdesin e mjekëve në spitalin rajonal. Ashtu siç ishte njoftuar, ka filluar edhe protesta e maturantëve përpara Ministrisë së Arsimit. Shkojmë tani me pamje të drejtë për drejta. Nuk ka marrë asnjë përgjegjësi për problemet e këtyre maturantëve. Kështu që verdikti që ta dini dhe për të shtuar diçka, këta që kanë dalë këtu, pavarësisht se janë pak në numër, këta janë shpirti i vërtet që kumbon me drejtat e tyre. Dhe këta do t'i plotësojnë deri në fund, do të jenë deri në vetë mohim për t'i zgjidhur gjitha kërkesat që kanë. Profesor Fuga, i madhi profesor Fuga, që ju të gjithë e njihni, ka dalë sapo ka dalë para 20 gjysmë ore me një deklaratën të tij që nëse Ministria e Arsimit nuk merr përgjegjësi për atë provim qersharak, ai do t'i ndërthuri, do t'i fortifikoj një analizë të papar që do t'i impresionoj mbar kombin shqiptar, mbar elitat e arsimit. Zoti i bekoft ta maturantë që janë këtu dhe do t'jenë gjithmonë deri në fund. Faleminderit. Mund ta nisim me një pyetje e Komitetit Maturës Shtetërore pak rreth një orë para se ju të zhvillonit këtë protestë. E keni lexuar reagimin dhe keni një përgjigje, ai përgjigjet ai kërkesave? Atëherë, ai nuk është përgjigje kërkesave tona, kërkesat tona nuk janë hedhur fare në shqyrtim, sepse ato çfarë janë thënë, një pjesë e mirë e tyre janë thënë dhe para provimit. Që do të thotë kërkesat tona nuk janë lexuar, drafti jonë është lënë me njanë dhe ne do protestojmë derisa ai draft të shkojë në dorë të sigurt dhe ta lexojnë dhe të shqyrtojnë gjitha kërkesat nga ekspertë të fushës. Është thirrur në tre sot me ekspertë nga ana e Komitetit Maturës, me ekspertë dhe mësues të Gjuhës Shqipe. Si shikoni ju këtë tryeza, do të ishin pjesëmarrës edhe maturantët? Atëherë, për sa i përket maturantëve, nuk do ishte deri diku nuk do ishte edhem për arsye se ata na shtypin vetëm me eksperiencën që kanë në fushën e tyre dhe jo më me eksperiencën në shkollë. Ne jemi thjesht gjimnazistë dhe nuk mund të ulemi në atë tryezë, por tryeza duhet bërë së s'bën në dyert të hapura. Nesër do të zhvillohet provimi matematikës, a do të fillojë? Gjithçka varet nga protesta sotme. Faleminderit. Çfarë prisni nga protesta sotme? Atë çfarë kemi kërkuar gjithmonë, drejtat tona dhe një provim sa më të saktë dhe sa më të ndershëm për të gjithë maturantët. Ju lutem, ju bëj thirrje, ulemi të gjithë afrohemi më në mes të rrugës, bllokojmë rrugën dhe vazhdojmë.
thonë se kërkesat e tyre nuk janë marrë fare parasysh. Nga ana e Ministrisë së Arsimit zotojnë që të vijojnë qëndrimin e tyre, pra protestën. Shohim të tjera lajme, një sasi prej gjysmë milioni eurosh u gjetën të fshehura në një kamion i cili vinte nga Italia të shtunën. Sasia e valutës u zbulua pas skanimit të automjetit, ndërsa në pranga u vendos shoferi i kamionet, Andon Thanasi. Një kamion me rreth gjysmë milioni euro është kapur të shtunën në portin e Durrësit. Disa orë pasi kamioni i prena ult u ndalua nga policia, kjo e fundit ka bërë të ditur edhe shumën e parave të sekuestruara për të cilat më herët u tha se e kalonin 2 milion eurot. Por një gjë e tillë u hodh poshtë nga policia, e cila raportoi për 495.850 euro të sekuestruara. Për këtë në prangat e policisë ra shoferi i automjetit me targa TR 2046U, Andon Thanasi, 56 vjeç, i cili ishte kthyer mbrëmjen e së premtes nga bari, rrugë të cilën e bënte shpesh për arsye biznesi. Shuma e parave është zbuluar gjatë skanimit të automjetit, pikërisht në urën lidhse të kamionit dhe rimorkjos, ku gjatë kontrollit u gjetën të fshehura disa pako të mbështjella, brenda të cilave kishte vlera monetare në euro të padeklaruara. Policia ka shpërndarë edhe pamjet filmike nga procesi numërimit, i cili në fund nxori se në kamion ishin fshehur 498.850 euro. Për këtë, grupi hetimor arrestoi në flagrancë shoferin e automjetit për veprat penale, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale dhe mos deklarimi në kufi i të hollave dhe sendeve me vlerë. Ngjarja e kësaj të shtunë risolli në vëmendje historinë e ndodhur në vitin 2018 në portin e Durrësit, kur u sekuestruan 3.4 milion euro të padeklaruara në 2 makina, në atë që tashmë njihet si çështja Toyota Yaris. Kjo e fundit shkaktoi debatet forta politike në atë kohë, pasi sekuestrimi u njoftua në publik nga një deklaratë në kuvend e kryedemokratit Lulzim Basha, për të cilën ai ka dhënë edhe dëshmi në prokurori. Pak kohë më parë, gjykata e Tiranës ka ndryshuar masën e sigurisë për 6 personat e vënë në hetim pas zgjedhjes së 3.4 milion eurove në makina Toyota Yaris. Masa detyrim për paraqitje është vendosur për shtetesin Elvis dhe Alfred Vladi, Alban Molla Ymeri, Agim Cekaj, Klevi Cani dhe Edilika. Akuzat ndaj tyre u lehtësuan pas ndryshimit të akuzës nga pastrimi produkteve penale në mos deklarim i të hollave në kufi. Do të shkojmë edhe njërë me pamje të drejt për drejta me protestën e maturantëve që edhe sot kanë vendosur të protestojnë përpara Ministrisë së Arsimit. Kam gazetaren Rovena Neziri tani drejt për drejt. Rovena, të përshëndes, çfarë po ndodh aty? Leftion, të përshëndes, në fakt siç mund ta shihni edhe përmes pamjeve, ka nisur në fakt edhe bllokimi i rrugës, mund të themi se për gjithë teleshikuesit që na ndjekin se rruga e Durrësit tani më është bllokuar. Maturantët po ulen ashtu si edhe çdo ditë tjetër. Kanë pankartat e tyre në duar për pyetje të cilat kanë patur kontestime në fakt. Është protestë që vjen pikërisht për provimin që kanë kryer ditën e njëjtë të Gjuhës dhe Letërsisë. Pak më herët në fakt i kemi pyetur nëse pak më parë për reagimin e Komitetit të Maturës Shtetërore dhe shprehen se reagimi nuk ka as pak të bëjë me kërkesat që kanë patur gjatë gjithë protestave që kanë kryer. Në këto momente kanë marrë pankartat ku ka mesazhe në fakt për Ministrinë e Arsimit. Edhe duket se do të vijojnë të shkruajnë pikërisht kërkesat që kanë ndaj Ministrisë së Arsimit, fillimisht për provimin e Gjuhës dhe Letërsisë, por më pas edhe të matematikës. Do të shkruajnë pra tani mendimin e tyre në pankartat që janë bosh. Në fakt, pritet që edhe maturantët tjerë, të paktën ata maturantët e bashkisë së Kamzës, të bashkohen nga momenti në moment, pasi në 10 edhe atje ka patur një lloj proteste dhe të paktën nga ajo që më është konfirmuar nga maturantët që ndodhen tani më në rrugën e Durrësit para Ministrisë së Arsimit, do të jenë pikërisht edhe maturantët tjerë që do t'i bashkohen protestës që po zhvillohet para Ministrisë së Arsimit në ditën e 3 të tyre. Në këto momente në fakt vijon shpërndarja e pankartave të cilat janë bosh për të shkruar mesazhe të tjera për Ministrinë e Arsimit dhe kërkesat e tyre. Mund të marrim në fakt edhe reagime nga ana e maturantëve në këto momente. Nërdita,
Në fakt ka patur një reagim nga ana, mund të afrohemi pak edhe për të patur më mirë edhe pamjen nga ana e operatorit. Ka patur një reagim nga Komiteti i Maturës Shtetërore. Keni një përgjigje ndaj të gjitha fakteve që ato kanë sjell? Faktikisht ajo çka ne po kuptojmë është që na kërkuan një draft, ne bëm draftin, u aplotsuam kërkesat që ato kishin me përpikmëri, do me thonë që nuk kanë ku të na kapin dhe përsëri drafti u hodh poshtë. Çka do thotë se ne sot ndihemi edhe më shumë të fyer, sepse jemi të shpërfillur mbi të gjitha. Dhe kërkesat tona nuk janë marrë fare parasysh. Nuk është se nuk janë plotësuar, nuk po merren parasysh dhe kjo është akoma më e dhimbshme për ne. Sepse ne kemi 2 ditë që protestojmë këtu dhe asnjë nga kërkesat nuk merret parasysh. Nëse do t'i marrim pik për pik, të paktën në reagimin e komitetit, thuhet se pas rishikimit të gjitha përgjigjeve që ju e keni dhënë dhe pikëve të mbledhura, do të ketë një shpërndarje të notës. Ndërkohë ju keni kërkuar në mos gaboj që pyetjet që ju i cilësoni sikur janë jashtë programit mësimor, të mos merren fare parasysh, apo jo? Është kjo një nga pikat? Po, është faktikisht kjo një nga pikat dhe notat që do dalin në ato provime faktikisht jemi të mendimit që duhen hedhur poshtë nëse kërkesat tona nuk do të merren parasysh, sepse i bie që ai është një provim i cili nuk mund të vlerësoj kapacitetin tim ose mësimet që unë kam marrë për 3 vite rresht. Kështu që ajo notë nuk është e vlefshme as për mua dhe as për asnjë nga ato maturantët që janë këtu, por edhe për ato të tjerët që presim që të na bashkohen. Sot do të ketë një publikim të tezës me përgjigjet e sakta. A është kjo një pikë që është plotësuar ndoshta? Nuk mund të them që është një pikë që është plotësuar, sepse mua më duket sikur po plotësojnë vetëm gjëra, po bëjnë sikur plotësojnë vetëm gjëra vetëm për të na zvarritur më tepër dhe për të bërë që të shuhet protesta jonë. Por që ne jemi shumë konkret te kërkesat, ne jemi shumë të bindur në kërkesat që kemi dhe kemi besim se kërkesat duhet të plotësohen të gjitha dhe jo të pjesshme siç ata duan, që të kamuflojnë ndoshta faktin që duan ta shpërndajnë ose vetëm ta zvarrisin protestën. Mund të përmendim disa nga kërkesat që ju vlerësoni se nuk janë marrë fare parasysh? Një nga kërkesat që nuk është marrë fare parasysh është heqja e pyetjeve të cilat janë totalisht jashtë programi. Kjo nuk është marrë fare parasysh. Dhe gjithashtu një nga kërkesat tona kanë qenë që të gjendet një zgjidhje nga ana e tyre për këtë provim, i cili ishte tërësisht i pa bazë. Sepse ne po vlerësohemi në bazë të një provimi pas një lloj kriteri dhe specialistët e kanë thënë, nuk është vetëm fjala jonë. Në momentin që dalin specialistë të fushës dhe e thonë këtë, i bie që nuk jemi maturantë të përkëdhelur, siç na kanë damkosur. Do keni, të paktën për provimin e matematikës, do të keni 2 orë 30 minuta më shumë në dispozicion, pra që provimi do të zgjasë rreth 2 orë 30 minuta. Jeni të kënaqur me këtë mundësi? Sigurisht që është një plus për ne, sepse 30 minuta nuk janë pak, duke marrë parasysh që vetëm rrethimi i rrathëve do të paktën 30 minuta që të bëhet, jo 10 minuta ose çerekore siç ata mendojnë ose siç ata janë shprehur. Presim dhe kërkesat e tjera që të merren parasysh, sepse ne nuk e pranojmë shpërfilljen. Kjo është një tallje. Çështja është se ju nesër keni provimin e radhës, atë të matematikës. Çfarë do të ndodhë? Se çfarë do të ndodhë, ne do ta themi sigurisht, por që është akoma shumë herët, duke qenë se ne presim akoma maturantë të tjerë që të mblidhen në shesh, do merret mendimi i secilit prej nesh që jemi këtu, do merret mendimi i secilit maturant i cili është i kënaqur me këtë lloj mënyre të testuarit dhe më pas do kemi një vendim konkret. Ditën e sotme sa parashikoni që ta zgjasni protestën? Çdo gjë varet nga dëshira edhe vullneti i çdo maturanti që ndodhet këtu. Faleminderit. Leftion, nuk e di nëse kemi kohë për të biseduar ndoshta me maturantë të tjerë? Patjetër. Mirë, unë po afrohem pranë tyre, shoh në fakt një vajzë e cila ka një mesazh për Ministrinë e Arsimit. Ne nuk i meritojmë këto padrejtësi. Cilat janë padrejtësi? Do i përmendim? Neve nuk meritojmë që të penalizohemi nga një provim i cili nuk ishte fare i mirë formuluar. Dhe neve prandaj jemi mbledhur domethënë për 3 ditë radhësi që të luftojmë këtë padrejtësi që na bëhet. E keni parë reagimin e Komitetit Maturës Shtetërore? Keni ndoshta edhe ju një reagim nëse kërkesat tuaja janë plotësuar? Kërkesat tona nuk janë plotësuar akoma 100%. Megjithatë, e vlerësoj deri diku faktin që kemi marrë një përgjigje dhe nuk jemi komplet
të injoruar. Cilat janë kërkesat që vjojnë të mbeten në gjykimin tuaj pa plotësuar dhe pse vazhdoni ju të qëndroni në këtë protestë gjatë ditës së sotme pavarësisht të reagimit të tyre? Atëherë neve kërkojmë që ende të bëhet rivlerësimi i pyetjeve dhe që të sensibilizohet në një mënyrë qersharaja dhe ata që i hartuesit e problemeve që të kryejnë ndoshta një drejt diku më të mirë dhe më të krijojnë një test që është e pranueshme dhe në bazë të modelit që kanë nxjerrë para një muaji. Ti përmbahen domethënë premtimeve të tyre. Keni një provim ditën e nesër me testin të maturës. Do të merrni pjesë, kanë qenë në fakt, ka patur deklaratat her pas hershme nga ana juaj gjatë protestave që keni kryer edhe më herët se provimet e ardhshme mund të bojkotohen. Atëherë nëse neve të gjithë bijem nëse neve nuk marrim përgjigje dhe nëse të gjithë bijem në një konsensus të përbashkët gjithë maturantët, atëherë bojkotimi mund të bëhet i mundur. Pra, nuk e përjashtoni si mundësi. Nuk përjashtohet si mundësi. Faleminderit. Mund të shoh çfarë gjykatësi jon janë ekspertët, le të flasin hapur ata, askush mos guxoj të tradhtojë maturantët. Pse jeni tradhtuar? Me tradhtuar që nga që është thënë, është bërë në provim, do me thonë një tezë cila do ndihmonte dhe do të lehtësonte maturantët, por ndodhi e kundërta, ishte një tezë cila i stresoi më shumë, duke i vendosur në pozitë vështirë, që është e vërteta. Duke na bërë të jemi të stresuar edhe për provimin të vazhdim, që është, do me thonë, kemi kapur një stres, kemi frikë që gjitha ato vite mundi do na shkojnë dëm, do na ulet mesatarja, kemi rrezikshmëri nëse shkolla jonë e lartë, ardhmja jonë nuk do bëhet ashtu siç e kemi dëshiruar. Kjo është tradhti në farë mënyre. Ka patur një reagim nga ana e Komitetit Maturës Shtetërore. Mendoni se një pjesë e kërkesave tuaja janë realizuar? Jo, nuk janë realizuar. Kemi kërkuar që të rritet diferenca e pikëve në ndërmjet notave. Ajo nuk është bërë. Është edhe përqindja nga 40% e provimi dhe 60% nota e nxjerrën të 3 vite, edhe kjo nuk është bërë dhe shumë tjera. Megjithatë do keni 30 minuta më shumë në dispozicion për provimet e ardhshme. Ishte kjo kërkuam ne. Kjo ishte një farë mënyrë dullur gojë se ja të bëm diçka për ju, por nuk ishte ajo çfarë kërkuam. Ne diçka tjetër, na u dha diçka tjetër. Nuk e mohojmë si gjë, i themi faleminderit, por duam që na plotësojnë kërkesat tona. Nëse do jemi në nivel vështirësi, atëherë s'na jemi puna e gjyqësorëve. Kështu do kemi thënë. Mjafton timi ato që kanë thënë që nuk do futet kjo dhe ajo na mjafton, jo që ne të përballemi me pyetjeve që sa të i shohim stepemi dhe mos dim të vazhdojmë, edhe pse ato mund të jenë shumë vështira, por që në pyetjen e parë kemi ngelur dhe nuk arrim dot që të vazhdojmë tek pyetjet e tjera. Ne kemi dhe stresin që kemi 60 pyetje, thjesht ideja 60 pyetje të frikson, thjesht numri, pastaj lëre më të zgjidhesh. Okej, mund të kenë një nivel vështirësie shumë të lartë, por gjithsesi janë ngarkesë, nuk e mohojmë dot këtë. Ju falenderoj. Ndërkohë kemi dhe një tjetër pankart, faleminderit, që për 2 orë provim shkatëruat 12 vite përpjekje dhe mund. Është ky në fakt mesazhi që vjen tani më për Ministrinë e Arsimit. Edhe ju jeni mendimit se në fakt kërkesat tuaja nuk kanë gjetur përgjigje nga reagimi që ka patur sot Komiteti Maturës Shtetërore? Po, ato nuk janë gjithë kërkesave tona. Përgjigjo vetëm ato gjëra që duan ato dhe jo çfarë duam ne, sepse ne jemi e ardhmja dhe duam më të mirën tonë, domethënë. Duam që të bëhet më e mira për ne. Cilat nga kërkesat tuaja nuk kanë marrë përgjigje? Tani mund të themi që tek lajmet që pam ishte thjesht zjatja e mund të ishte diçka pozitive për ne, ose vlerësimi mund të ishte diçka pozitive. Diçka që nuk ka plotësuar, mund të themi që është edhe sa ku mund të themi ato nuk vlerësimi themi mund të ishte absurde, mund të themi nivela temat shirë që ishin gatshëm dhe nuk e dinin, domethënë tjetër bën dhe tjetër na dhan. Këto domethënë në përgjithësi janë disa gjëra që duhen të ishin plotësuar. Po në gjykimin tuaj?
Edhe unë atë them që na premtuan gjëra që do binin dhe tjetër për tjetër ranë. Që në fillim pyetjet e para që unë kisha domethënë në test ishin pyetjet për esë narrative që domethënë nuk duhet vënë. Ndonse domethënë nuk ishte në shkrim, paktën as teori nuk do ta vënin fare sepse kisha disa pyetje konsiderueshme që vinin rreth mas tjera tjetës mbi këtë temë edhe u stepa sepse ato nuk i kisha mësuar dhe do të thotë që fakti që nuk i kisha mësuar dhe bëra si bëra i plotsova. Çdo gjë tjetër pastaj ishte absurde, ishte më shumë si test inteligjencë se sa si test letërsie dhe gjuhë. Ishte më shumë subjektive, pra, nuk ishte tamam gjëra logjike, gjëra që kishim mësuar ne. Më shumë subjektive dhe ne hasëm shumë vështirësi në zgjedhjen e alternativave. Ishte shumë vështira, shumë afërt. Dhe ne nuk e prit tjetër dhanë në që shas dhe tjetër na bën. Nuk u bazuan atë strukturën që ne na dhan për atë si punë provim përgatitor në QSH. Edhe për faktin se ju keni munguar shumë shkollë fillimisht prej tërmetit më pas prej pandemisë, ndoshta edhe temat që keni marrë në shkollë kanë qenë të pakta, apo jo? Po, këto kam pas vështirësitë e veta, edhe qëndrimi në shtëpi, apo themi se këto temat online nuk bëhen aq shumë mirë sa bëhen në shkollë dhe sigurisht kemi pasur shumë vështirësi. Sidomos edhe koronavirusi, edhe tërmetet, këto katastrofa kanë ndikuar shumë mbi ne. Dhe nuk e prisnim që t'ishte kjo shkallë vështirësie, mendonim që ishte një shkallë më e lehtë sepse këto provime ndikojnë shumë në të ardhmen tonë, në shkollat që ne pretendojmë të shkojmë në universitet. Të falenderoj. Leftion, kemi dhe një pankart tjetër që thot pretendimet e maturantëve i studion vetëm një tavolinë specialistësh të paanshëm, mbrojtës të arsimit dhe antiabuzues me dyer të hapura. Është kjo në fakt përgjigje e reagimit që ka patur komiteti ku fton në fakt mësuesit që të marrin pjesë në një tryezë për diskutuar për gjitha problematikat që maturantët kanë ngritur. Mendoni se disa nga kërkesat tuaja kanë marrë përgjigje në atë reagim? Ka marrë përgjigje vetëm pika të cilën e nxorën tani, thanë që do bëhej rivlerësimi testit edhe përgjigjet do dalin në këto momente, por ama nuk është kjo e gjitha duhet kërkojnë së pari falje, sepse ishte shumë e padrejtë stresi që na shkaktuan, kemi kaq ditë që lodhemi edhe dalim këtu për të drejtat tona edhe besoj duhet ta bëjnë, duhet kërkojnë falje publike. Një nga pikat e tjera të cilat kërkuam ishte edhe privatësia, e cila nuk ishte fare drejt ajo çfarë argumentuan ata. Besoj se është një pika që duhet patjetër të plotësohet. Privatësia jonë është shumë e rëndësishme. Ne nuk mund penalizojmë se kemi dalë për të protestuar këtu në emër të gjithë maturantëve. Në fakt, pavarësisht se numri është Megjithatë ju jeni ndoshta edhe ata që më shumë kemi më shumë, sepse këtu është elita, këtu janë zonë ekselenta, edhe mund ta them e bindur këtë. Kemi këtu sepse ne jemi ata që humbim. Notë ullët në këtë provim që ishte skandaloze, kemi thënë për ditë të tëra këtë, duhet ne prekemi, ne nuk kapim shkollën e na ikën e gjitha arë për shkak të një provimi për 1-2 orësh. Nuk varen 12 vite shkollën, nuk i kemi bërë për të na katruar në 1-2 orë. Megjithatë nesër do keni 2 orë gjysmë në dispozicion. Është kjo një arritje? Nuk mund ta quaj arritje. 1-2 orë gjysmë, besoj ai gjysmëorëshi që u shtua është thjesht një për na mbyllur gojën ne, për të thënë që ja u dha edhe një gjysmëorësh, për të thënë që ju dham të drejtë, apo për të na mbyllur gojën tamam është. Por aty nëse ata kanë shtuar një gjysmëorësh, atëherë ndjejnë veten me fajt, sepse ne nuk e dimë se çfarë kanë përgatitur matematikës që kemi nesër apo të provimi me zgjedhje që kemi pak më vonë. Faleminderit. Edhe sipas jush kërkesat nuk janë plotësuar, pse duhet 10 ditë korrigjim? Në fakt pritet që sot të dalin përgjigjet me tezën e saktë, jo përgjigjet për provimet, por teza e saktë. Po presim dhe të shohim se çfarë rezultatesh edhe në varësi të atij provimit që u bë, do shohim se çfarë
Mendoni se në reagimin e Komitetit Maturës ka patur në një lloj mënyre ndoshta një përgjigje për kërkesat tuaja dhe realizim të tyre? Nuk mendoj se ishte përgjigje duhur, u plotësuan vetëm 2-3 pika që nuk ishin aq shumë rëndësi sa ato të tjerat, si që ishte zgjatja e orarit, e fashës orarit për të bërë provimin dhe... Edhe në gjykimin tuaj është e njëjta gjë? Po, e njëjta gjë është. E bën Mirë, do të afrohemi në fakte të maturant. Edhe duke qenë se pyetjet e provimit kanë qenë gabim, pra kanë qenë të ngatrueshme, dhe tek drafti i djeshtëm ishin pikërisht pyetjet konkrete që kanë qenë gabim. Dhe duke qenë se nuk kemi të vetëm ne që kemi folur për ato pyetje, por kanë qenë edhe ekspert, për shembull Nora Malaj ose zonja Adriatike Lami, domethënë janë emra shumë të ekspertësh të gjuhës dhe letërsisë të cilat na kanë dalë në mbrojtje. Dhe përsëri reagimi i QSH-s dhe i Ministrisë është që ato pyetje kanë qenë sipas programit. Dhe ne sot nuk heqim dorë, duke qenë se e dim që ato mund të marrë për të bijës Lazgush Poradecit, e cila reagoi në Facebook, duke thënë që pyetja për fjalën Lirja e Lazgushit nuk ishte të bënte me asnjë nga të 4 alternativat e provimit. Dhe kjo është më se e qartë. Unë nuk e di se ku tjetër mund ta shohin më kaq se shumë konkretizmin, duke qenë se ne kemi konkretizuar të gjitha me shembuj, që pyetjet kanë qenë gabim. Pikërisht Komiteti të Maturës së Dronë ditën e sotme nuk ishin dhënë përgjigje atyre kërkesave që keni pasur. Mendonin që janë friksuar, ose mund të themi e kanë parë që argumentimi që ju keni bërë deri të së djeshme kanë qenë i saktë dhe konkrete? Shumë e vërtet, argumentet kanë qenë me fakte. Me fakte ne besojmë që fjala jonë këtë radhë do të shkojë në vend, sepse siç u tha, kemi pa nuk kemi të vetëm. Por nesër keni provimin e 3 maturës, atë të matematikës. Çfarë do të bëni? Pra, sa do të zgjas protesta sot? A do të shkoni nesër në provim? Do të vazhdoj me të tjera zhvillime, ndërkaq nga ana tjetër vijone dhe protesta e studentëve, të cilën do ta përcjellim edhe më vonë së bashku me reagimet dhe publikimin e tezës nga ana e Ministrisë së Arsimit. Por shohim zhvillime ndërkombëtare tani, një pjesë e kryeqytetit